Come? Mergi ai violi? E gli amici ci li in bacio? C'ha po' comble? Nuk thuet pse po kon, po përse po qon? Dhe me gjutë shkullës të violi jam, po me gjutë shpiz, ka dhëm. Pse po kon? Po që e se arsimtori matematikës është rëzuar nga kote i dytë në kote më përdes. E ty të dhëm që ma? Ju mëre, po e që të klasa kam po kurëro, e veç unë se kom po. Në që po lidhje, kresurja kë garo, po u vro. Po ratë po qoj ma shumë, se hitë së vro. Je bre drejnë djallin më singot. Po s'pe nguci mëre, veç pe veti. Po s'po din as me vetë, veç pe bën djallin nërvaz. Po hajtë vetë ti ma si po din ma mirë. E veti, po qka? Dënat, si kalohen orën e artit sot? Ju mirë. E pse? Po si pse, arsimtari i artit e solli një skulptur të një vajze gjysmë të zhveshur. Edhe? Dhe na pyeti, qa pëshirën në këtë skulptur? E qka i theti? Ju, se e pora foli Buna. E qka kish po Buna? Buna tha se po ishte subët e ndërtuara mirë. Shumë mirë pas ka po ajo, po ti çka pese? Nga dalë, se ta një fulli Leorti, e tregoj çka ka po. E aj, çka kish po? Aj tha, po ishe gjokësët që i pas ka të ndërtuar a mirë. Edhe? E largoj arsimtore për ure, i tha dil jashtë, ta një më pyti mua. Si ju përgjigjë ti? Do të dal jashtë dhe një thash arsimtorit. E izdëria që ju pyti? Arsimtori i historis në adha një tim e shkruje gjithë klasa. E qëfar teme? Tema ka qenë 46 vjetë rësirë në regjimin e komunizmit. E qka shkruve? E ku shëndezi dritën në më një gojshë. E anglisht e atë pyti? Po, më pyti. Tha përthej në anglisht. Mos jaro në ujë dhe mbët. E ti a përkthive? Dhe ketë bumi dhe vatër, gurlu, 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 mjau, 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 shite. Mërë drenë këtë djallë bëllë legjende kim, po bëllë i bëllë prapt. Për i bëllë prapt, i ka go dojë vetë vetë, a për bëllë morë, që e këshiru mu.